Jezu Krishti. Ma kutia më marrë që bartë në botë, a ju shkon më e cila është, për ditë, ardhja e Krishtit në durët e gati 1 milion ushtarë në të botën. Si dy që le në shtinë për botën, në planet, do më thënë, të hidhin në kozmos, ka dhe hy tjerë, është hydhësirë, alfa 1 milion herë, a më masë në dielli, hydhësirë është 2 milion herë më e masë në dielli, alfa e tjera s'po hinë astronomi, as më shkencë astronomike, por me një se Krishti zbret durët e 1 milion ushtarëve çdo ditë, e hirin e bekimin e vetë për çdo njeri që i kërkon. Nuk u që mund t'i duke që fantazi. Krishti është janë për shqyrë një misteri me masë që ka që historia e amshimit. Po që natyrë hyjnore me natyrë njerëzore. Për me natyrë njerëzore që kishte poshtë, e me dhënë shpresat e mëmisë, miliarda njerëz që i lidhin, e nuk e dinë se ku shkojnë këtë më në sy. Se njeriu është i përmarrë, e di të gjithë, kërve për Zotit, e di të gjithë, po ka shpirtin që e man jetën. I dhe shpirti me materia. Materia, fizikisht, çdo materie fillon e mbaron. Shpirti fillon e s'maron kurrë. A jonë në kishën shajtë, nuk është një das zakojt apo hajtë shkojmë burë, apo është urdhën hyjnor. Shajtna, ditën tire, ditën festë urdhënuar. Këtë çështje, natyrisht, si çdo ushtar i mirë, ai detyru me thonë gjithë popull. Vesha në ditën festë urdhënuar, po së pa asnjë arsye që mund të japë shpjegim, bashkë të vdekshëm. Në ba me vdeka, dhe në gjysh masë. Duhet më të rrimë për para ligjëve hyjnore. Se janë shumë kush që hajtë, se Zoti është një, tash më falë, Zoti është një pa matën, shkia pa matën, por edhe dërësia pa matën. Duhet me i ditë çdo njeri. E qëllimi kryesor i joni, e gjithë njerëzimit, e që dhe tyre që kanë horizontin e madh, është me shërbu shpirtin e pavdekshëm. Se shpirti, në fundin e botës, që dini tanë, të vinë Krishti për ditën herë. Por jo me betem, me engjëj. Do të me engjëj tjerë të dërsisë, e ka me kënë diell i ri, tokë e re, qiell e re, njerëzi e re, gjithçka e në mëshim, edhe çdo njeri, thot Krishti, që për i e danë dele për e vive, dele në anë djathtë, e të dhitë në anë në majtë, para të si që në kjo është një pasqyrim që mund të hapim na, për me kuptu madhnin për cilën njëra kriju e çka në vetë në amshimin. Në copën në fragmentin e unë sot që pa me një pasqyrim të dashnisë pa matë në Krishtit. Ju dini se Krishti ka pas 12 apostëll, do të thanë kardinal, ai përshkrim, i përfaqësoi 12 apostëll. Ka pas edhe meshtarë, do të thanë, dishepujt janë meshtarë që ka së bota, e dini ke. Këtu të është i dishepull Luka e madh, si kur e një në asë keni mujtë me kuptu, se shiva kollaj me të poqë, në të ka me thanë veshë, ndoj një tjetër dini vetë. Tre ditë të prit Krishtin, se kishte thanë, kur hypi në malin Tabor, Krishti, në ashtem të të malin vend, i duket më gjë Elia e profet tjerë. U tërgon çka do ndodhin Krishtit, por ma shtiqë së dirë e ma bërë së bora. U tërgoj bujtit e mëdhimet, Krishtin shajtë, njëllët e rënin Krishtin. Të dy kanë me mytë, kanë me më kështu, kanë me dek, kanë më njallë e kanë më bëjnë në Galilej. Si me njëna sot, a thua, fantazia apo fjalë edhe vërtet për kjo? E kur thët dorët, pas se Krishti nuk është i dorë, as filozof i konave, as me leder, as me perëndor. Është më i gjithë më i misteri më madh që ka historia kisha e njerëzimit, është mishumi i natyrës njerëzore me natyrën hyjnore, është bashkimi i Krishtit gjallë, Zoti gjallë, me korpën me shpirt në tokë, e shërbimi që na për gjithëve. Të bisedu rrugës, u vjen një mik, a vjen burra. Falë me ta, falë me mërës, po, një gjera një. Po i shoh thot pak si të vramë thyrë, si të teshtum, si të... Po, thot, a je ti kaq, kaq hu që s'e din për ngjarjen që ka ndodhë në Jerusalem? Tregoma, për Krishtin, mësuesin tonë, që na tha, se do të më kapin, do të më kryqëzojnë, do të vdes, do të më shtinë n'dhe, e, e do të ngjallem, janë tre ditë që ala s'më duket e pra na jena të teshtushëm, se 72 shokët e Krishtit ishin. Edhe këta ishin Luka e Emaus. Tu shku rrugës, miku, po u tregon sikur më të kenë në sopën e mënyrë, Tu fol për jetën e Krishtit, tu fol për vujtjen e Krishtit, tu fol për kalumen e Krishtit që kishte me të, zemra tyre ndritë një dritë fort më më huri, gjatë se s'habitur, dhe se të të mua, atëherë thotë Krishti miqve, e, e, Luka e Emaus. Faleminderit, s'po që më keni shoqnu, Po, tashi, masi u po shkoj në shpi tame. O, zotni, thonë, po ti, me fjalë kaq t'amla e të mrekullushme, në, në po mish në zemër, e, e jam e lej, kena bukë, kena fjetje, kena, kena gjitha të mira, e në shoqno. O, mirë, rrugës me ta, në, e, e, kalën Emaus, të thonë shpi vet, atje, Shtron bukën, si zakoni bukën shqiptare që është. Bukën kryp me amësin. Fillojnë që me, me marrë bukën e me hangër. Miku, miku, i ashtë i qytër mik, e bekon bukën, zhduket. Po, çka ndodhi shumë? Po, ky paska kanë Krishti, ma. Ky përsa, nishim në zemrat tona, ka në frikë për jetën e tij, për mundimet, për lumninë që e për manëzin, po. Ma në viskëm domë, por atë atë sparashit. Rëmeneu Jezus Zot, përsa është arë abana. Kjo shprehje mund të përdoret për çdo njeri tash 2026 më thomi që jemi na, Për çdo njeri, rri me ne o Jezus, se bota po ndjek mamonën. Çka ma mamona? Mamona e cilëson Krishti, princin e këtij shekulli të rrejshëm. Grataçielet, miliardat, pasunitë, perandoritë, bombardimet, avionët, e të tanë ha, një korporacion që po shkatërron natyrën njerëzore e të drejtit po mund në të në botën. Kjo është shpresa e madhe e Krishtit, Mane nobiscum, rri me ne o Jezus Zot, e na mbro prej gjitha të papritëve e për gjithë të rrejshme që po na shekulli. Shpërtu me një se janë probleme që mund të vinë po, po, në përshitje. Me njohë pse e gjallë, e çka janë për tesër. Një djalosh i ri i del Krishtit para, e i thotë, po flas me gojën e Krishtit, ha? S'po i mësis. Magisi ky tha se vjen më thanë po si jam, Sus, çka të bajmë me fitu jetën e pasosur, a mund të thomi tanë sot Krishti, çka të bajmë o Jezus, s'kena ardhë për, për me shku kohën tonë, kena ardhë me taku ty, me ditën hyjnore, je një nesh e je me ne e ne na verbu, shumë kush në botë. Si përgjigjet Krishti me oratorina, me filozofina, me fjalë të mëdha, me përse është orator e, e gjitha fuqitë e, e shpresë që ka Krishti. Ka të fjalë ka. Man serva mandatuum. Maj urdhnimet e Zotit. Kjo është pika qendrore e shërbimit të mbarë njerëzimit për padrejtësi. Me majtë urdhnimet e Zotit, me shëtnu kundër shajteve. Me njohtë dinjitetin e grus, si thotë Shpani, donu burra gratë tuja, si ka dashtë Krishti Krishti të dhashtë gjakun për te. E jo më dhunu, jo më u da, jo më coptu, jo më ma keq më gra që njën kudo, ku nuk ka kështë Krishti. Se gjanë më shajte, në aramer angju, ashtu është jetë bos jetën, për në fund të shekullit kena kanë 1 miliard njerëz. Sot jena 8 miliard e 500 milion për 160 vjet shtu bota. E kjo vepër e dashnisë e nanës që në fjalën e madhe kur kriju njeriu. Kështu në shëri të qirë, që janë dhe të të gojët madhë Zotit tonë. Na jena mbledh këtu për me taku Krishtin. Po Krishti don besën, besën dia, shëtnimin ekonomik. Kunorën shenjtë në kishë. Ani ka Italia, ka Europa, ka Mbesa, ka Amerika ndodhë, ka në shumë pa shumë. O, po s'po e kunorën në kishë, je i destinum për me shku fund fare, për fjalë pak da. Ka pa dyshje në Fatima ma parë që e të dhjetëve, me Gjeqin dhe me Franceskën në, në Kaudilja, në Portugali. E, a thonë sa herë, që pa umarë, në sipër tokës, një oqean të pamasë zjarrit. Sa po në që si frikës, pa vërtet frikë, atë të mëlike. E që ishte zjarrit, me qenë atje shpirën, shpirën ramë. Lotësojsh si lumë i pamatun. Shikjoni ku vi bit janë tanë bit e bijat e mira, në fund fare. Nëse qesh, të shanë bërë. Tanë flokët e kërë si kenë të humë para dërsimit. E zhënëri ka libër jesu të pash që se ka pa kur. Kur të më nësyrë, se tha Glenn Polo në Kolumbi, në Amerikën Latine para 80 vjetëve. Kur më dojë tha para libër jesu, pa pa pa, ishte dhanë mos shkoj mos, si vazh, si vazh atë që nuk rjokën kishën. Zoti pështoftan. I pau të gjitha. I kena të vërtetat e përditshme që dalin para. Me dash keq do më thonë, me majtë për në Zotit. Zgjadha është amër, bëran, bara është është e litë. Nuk ban kalimtare, vllazën e motra. Hajë që tash pa Zotit, hajë që Zotit është mshirë, hajë që po, andë, duhet me dash. Nuk e din to që i madhë Zot Krishti, as orën, as ditën, as orën, as minutën, kur e lejnë të trupën që, trup, u tërtoj shkej trupën. Ka mund një atë në Tash në këtë fjalë të Evasit, manë në mishë në dorën konë atë desperashit. O rrimene o Zot, o Jezus, e ja për qimët, binë në gjithë njerëzit të thajtë e përsen që janë që e bote, që janë kret kryeveprat e Zotit, janë tanë vllazën motra, që të binë me ju paqen e pos, me dhanë bukën të vorfnit, me dhanë shpresën të vujtunit, e me dhanë hije shëtnuës, gëzim e jesë, e jo gjamë e varë të vdekjes, por me dhanë sikur të Krishti, për ata që i shërbejnë të tymë sot, me mortifikime, kush ndihmon të vorfnin, u tha që parë, çfarë bani për vllazën tuj e keni ba për mu. Me të një ma pasha kyrën që jënë venite për një patë shpejt, po se rrimë për për pa usanë të sekura. E një bekum të atit tem, ba mi sot, që një mojnë vorë. E një egzonje e zotnonje me të një në tu me për ju para gjithë shekuar, e para me të një qiell, jo në qiell, thotë rrimë qelorë, atë që di fakredin, në mëtin e qiellëve, që na jena ala në këto, nëse kur të mësut hapët horizonti ma, si pa më hapë, si mos, si mos vevë shi vajnë. Këtë fjalë, amen, o Jezus, e nëra baku i shenjtë tënd, të i kom duken, Shëtimi e kurorës, kunorën me në, në, në kishën shajte. Në ime e gjithanshëm nënës dhe babës, se është mallkim tash me du shumë për me dhe din udhën të të madh. Shëtimin me shajte çdo ditë e festë të rrugë. Larg çdo formë që çon seks. Çka të mjellë të korë, për të shpari, kërshëm të hovë të nejtë, që ka mjellë të korë. Kush të mjellë të thotë në trupin e vetë, me flliqësi, imoralitet e sekse, budalliqe, drogë që janë të të merë, ka kur e kuptojnë vetë, dërsi i norë, dërsi i norë të një kam shkruar. Kush mjellë me pastërti shpirtërore, me shëtim e punorës, me dashni për Krishtin, me përhapjen e tij e dashnisë tij nore, Me prediku marë Krishtin, kanë të, ju them, nga Italia, Europë, e ku në Amerikun. O, predikojnë e Krishtin çdo kund, se vetëm Krishti është pështimi botës, vetëm Krishti është një jeta, vetëm Krishti është lumnia e, e pamatën. Gjithçka zhduket. Krishti ka marrë me gjyku, e, me ba me ba në sot e juve në synë tuaj, kishim me puth tokën tanë. Po, një, është një fantazi shpirtërore që humbet Krishtin çdo ditë në familje, çdo nanë e babë me kushtu zojë pa përime, bijat e veta, djemtë e fëmijët e vet, me mbrojt prej sa sëmundje, s'marrë gja është. Është ekzorcizmi që tash po bëjmë masi meshën, tash po tregojmë mbrapa, është një gamë e pamatën në shkrimet e madh Zotit. S'po du me mërzit, po, masi, pa, pa më që se jeni pak, këto, këto janë për, për shumë kallë. Profecinë e Krishtit që ka thënë që harru pa e për shumë kujt. Ka me ardhë një turbullim e madhe në botë. Zhurmë luftash, e tmerresh, e tërmetesh, e të fërtash. Po të mos i shkurtohet atje atë ditë, s'do të mbetet gjallë frymë njeri mbi tokë. E ka thënë tash 2000 vjet, hala s'ka ardhur. Botën në pritje. Ka thënë edhe tjetër, që ndoshta po i mirë për të parë, Habet as hosh në të të mirë, po të në të duqe të ti, të s'pasë ku mund vite. Kam edhe deri tjerë që shanë sa e varte, se bota 8 miliard. Katolik, kristian, 2 miliard që jena. Po tjerë, më shkja zhët, ashtë në pamatën të qatë, që shpatojnë urdhën e arsysh, edhe në gjeshës, a përqimi i dëshirë dhe dinjve. Kisha pak, po, 6 miliard të ku janë, ashtë mëshira e të madh Zot që e thret për ditë për tim. Prandaj çdo ditë duhet me e dash edhe me e dash madh Zot. Janë deri tjera, kanë ardhë dita, kanë me një zanë tëm, e kanë ba një bari vetëm, me një gisht vetëm të në botën. Flet Krishti, jo unë, të dini, hapni ku njën, janë mister djesë. E, s'po zgjat ma, zgjat ma, nëse keni probleme tuja, të dhëmë kishën për të parë. Në anë e papë t'i kushtojnë për ditë, zemës papë të kishës bekume. Katër rozari, kam thënë, po pse marrë katër? Po, ti, katër e, anë bu, në ditë. Ti, a je ty, ka sa njerëz që desin punë, shkej. Si shpa thu, në asë kishës për më bërë për rreziqeve, për grumë smundjeve, për papritje, për bombardime, për tërmete, për tina. Thuja marrë në anë e babë, një orë më rrë për shpirtin, për në pas premtimin se anima më salvasti, anima tua e periscenasti. Po pështove me lutë tua një shpirt, e pështove shpirt tonë, sa shpirt, lutet çdo sekond për ty. E bashkuar ato në Krishtin, për të të dedikojmë Krishtin familjet tona, zemrat tona, në, në rinin të largë në fatin e imaritetit që shehu kanton gjanë që dhe të rishme po janë, puna rishinore e njeriu shkon aty ku shkon së mërgjësisht, e më shkja Krishtit në do të një më një fjalë të inore. E u se bojnë des intergalë Eja, shëpturi i mirë besim, Kënaj besim në gjanë vogla, eja që në ty të të venë, në gjanë të mbanë, me një lumni e pa madhin që dhe në paradis. Kjo është të Krishtit.